Mówię? Fshati Guribardh në bashkinë e Klosit është i përzjedhur si një ndër 100 fshatra turistik në vendin tonë për shkak të pasurive të mëdha natyrore historike që ka. Por ky fshat nuk është i veçantë vetëm në këtë drejtim. Shumë familje të këtij fshati jetojnë jashtë vendit, kryesisht në Britaninë e Madhe dhe në Itali. Por në fshat tashmë është krijuar një traditë ku çdo muaj gusht të zhvillohet festa e migrantëve. Të gjithë ata që kthehen me pushime në vendlindje mblidhen në një ndër pikat më të bukura të këtij fshati, e cila quhet Guj. 10 banorë mblidhen duke kaluar orë të tëra së bashku. Aktiviteti ngjan një feste, ndaj dhe organizatorët kanë menduar për detaje. Për shkak të pandemisë, numri pjesëmarrësve ka qenë i kufizuar, ndërsa nuk kanë munguar panajiret me punime artizanale apo gatimet e ndryshme tradicionale të zonës. Organizatorët thonë se qëllimi i kësaj feste është të bëjë bashkë emigrantët dhe brezat e rinj të njihen me njëri tjetrin. Sipas zakorit, mirë se erdhët. Kjo është shtëpia e gjithë gurabardhësve. Kjo datë ka ngelur me vite, edhe ideja është që të mbetet si një festë tradicionale e Guribardh. Nuk ka as emër, as biemër, thjesht një e diela e dytë e muajit gusht që të mos ketë konfuzione herë të tjera. E mira është që brezat të njihen, prandaj është dhe ideja e këtij grumbullimi, kësaj feste. Ndërkohë përfaqësuesit të bashkisë Klos, zëvendës kryetari Armand Gjini dhe këshilltarja Nezmie Dedolli thanë se Guribardh ka të gjitha potencialet për zhvillimin e turizmit dhe se kjo fest është një mundësi më shumë për promovimin e zonës. Nga 32 fshatra që ka bashkia Klos, i vetmi fshat që ka një fest është Guribardh. Dhe kështu gëzuar, e festofshi për herë dhe për herë u mbledhshim këtë lloj harmonie. Kjo fest le të bëhet traditë, sepse Guribardh dihet se ka shumë vlera. Janë vlera që ne e kalon të parë, ti transmitojmë dhe ne mas shumë si pas prezave. Pjesëmarrësit në këtë fest të këthyrë në tradit, gjdo të djelë të dy të muajt gusht, thanë se qëllimin betet njohja e brezave të rinj me njëri tjetrin, pasi shumë të rinj jetoj në vendet të ndryshme të botës, e për këtë, ata duhet të njihen. Në këtë fest nuk munguan as kërcimet të ndryshme të valeve tradicionale, apo lojrat sportive.